Në familjen tonë të madhe, çdo kush ka preferencat e veta. Djali shtifoz me Interin, ndërsa vajza me Milanin. Djali tjetër pëlqen mollët, kurse e vogla ka shumë qejf portokallët. Unë preferoj çajin, kurse gruas i pëlqen vetëm kafeja. Gjyshi ka pasion tablën, ndërsa gjyshja me zi pret telenovelat. E çfarë të thuash për idet? Në familjen tonë, ne i respektojmë ato. Kështu, më 8 maj, se cili nga ne do të votoj dhe do të bëj zgjedhjen e tij. Një vot me një votues. Ky është një vendim individual, sekret dhe i lirë. Më 8 maj, thuaj jo votimit familjar dhe në grup, dhe po votimit individual. Fushat në rjesimi nga ambasada italiane dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Energjia elektrike është e domosdoshme për të gjithë. Duke paguar kohë, na ndihmoni t'ju shërbej më mirë. Ces Shpërndarje, i japim energji jetës suaj.